Konfliktet nga dhënia e parave me fajde duket se kanë qenë shkaku i rrëmbimit, vrasjes dhe më pas groposjes së 34-vjeçarit Casey Hysan Galaçi, i njohur edhe me emrat Elion dhe Sahit. Burime pranë policisë së Kurbinit thanë se kjo është pista kryesore ku janë mbështetur hetimet. Viktima ishte i njohur në zonë për dhënje parash me përqindje. Sipas të njëjtave burime, Hysa i kishte huazuar një sasi të madhe parash Hysni Ramajt, 31-vjeçari i arrestuar nga policia, pronar i një mobilerie. Policia zbardhi mesazhet dhe komunikime telefonike mes të dyve deri më 5 korrik, kur Hysa doli nga shtëpia për të mos u kthyer më. Viktima dhe autori janë konfliktuar para ngjarjes, për plasje që ka përfunduar me përdorimin e armëve. 34-vjeçari u ekzekutua me një plumb në kokë. Më pas, trupi i tij u gropos në këtë vend me shkure në afërsi të fshatit Shelqet të Krujës. Policia gjeti edhe një pushkë model 56, një pistolet tip berete kalibrit 9 mm, makinën e viktimës dhe sende personale të tij. Mbetet në kërkim një bashkëpunëtor në krim me inicialet HR. Policia kishte 3 vjet që e kërkon të Hysën pasi ai akuzoi si i përfshirë në vrasjen e Edmond Theodorit në Sarand në 10 korrik të 2015-s. Bashk me 6 persona të tjerë ai qelloi për vdekje pronarin e lavazhit pas një sherri për motive banale. Një tjetër pistë e cila po verifikohet është ajo e hakmarrjes.